Kënga Iruana Vjollcës Benzina u komentua si thum nga Ota në Dancing with the Stars spektaklin e kaluar, por aktoria duke se nuk e ka lënë me kaq. Në një postim të moderatores të bërë një ditë më parë, ku shfaqe një pjesë nga finalja e Love Island Albania, në sfond Luana kishte vendosur këngën e saj me shkrimin Kujti Mungova, si për t'i kthyer kunjën Oltës. Por kjo e fundit ka komentuar në po të njëjtin postim, ka lezet kështu t'i vesh benzinën.